Në shqyrtimin e kësaj kërkese, ne vlerësojmë legitimitetin e palës për ta bërë këtë kërkesë dhe në përfundim vendosim, në përfundim, jo me vendim të ndërmjetëm, vendosim, jo pra, të lutem ta mbaroj. Dhe me vendim vendosim regjistrimin ose mos regjistrimin e një partie politike si subjekt zgjedhor. Të lutem, kam bërë kërkesë të depozituar datën 6 mars në KQZ me numër protokolli. Çdo individ tjetër që bën kërkesë tjetër të shqyrtohet veçantas. Dhe aty në vendimin tjetër komisioneri të vlerësoj legitimitetin ose jo për kërkesën. Se me këtë logjik unë vi në emër të Partisë Socialiste, regjistroj një kërkesë edhe mbaj Partisë Socialiste në kolegj zgjedhor gjithë jetën. Sepse ju nuk më legjitimoni, po jo pra se çu bëni, të lutem. Edhe një herë, më tregoni numrin e kërkesës dhe datën e depozitimit të saj, e cila po shqyrtohet në këtë moment. Janë dy kërkesa me dy subjekte të cilat pretendojnë një emër, se cili ka të drejtë të pretendojë çfarë të dojë. Por unë ju kërkoj që ju të shqyrtoni kërkesën e depozituar nga Partia Demokratike. Po të po shqyrtoj, zoti Sefa, kërkesën... Jo, përse po të shqyrtoni me dy kërkues. Po po shqyrtoj...